Malësia ka një pasuri sa i përket ujrave nëntoksore, të cilat përfaqësojnë një cilësi të veçantë të mjedisit natyror. Ato me vite janë shfrytëzuar për mbijetesën e paraardhësve tonë. Ndërto është edhe Krevenica, që është burim periodik në sipërfaqe, por në brëndi rrjedhje ujore e përhershme. Krevenica përveç që është shfrytëzuar për ujë, për pije, për shumë vendbanime përreth, në të kaluarën mbart shumë kujtime dhe aktivitete kulturore të cilat kanë mbetur në heshtje dhe ato ruhen vetëm në kujtesën e gjeneratave më të vjetra. Disa hulumtime rreth Krevenicës janë bërë vite më përpara, të cilat të thonë që është burim që vjen nga lumi Cem dhe përçon në liçenin e Shkodrës. Por një interesim të madh mbi të ngjalli tek një grup prej 7 eksploruesish të pavarur nga disa vende të Evropës për të eksploruar më shumë mbi Krevenicën dhe janë zhytur në shpellën për të eksploruar më shumë, zbuluar specie të reja dhe për të hartuar një hartë që vendasit e dinë se si duket Krevenica nën ujë. So can you start by telling us how did this initiative start? So we're a group of cave divers, explorers, hobby enthusiasts, and we were looking at the different holes in the region where we could potentially go diving. Okay. So we heard about this from a French expedition. Janë një grup me ekspeditorë të cilët eksplorojnë shpellat ndryshme dhe herën e parë për Krevenicën kanë dëgjuar nga një grup francez. And we found that, then we also heard from some of our colleagues and some of our friends that this is a very important and very interesting object here. Okay, so kanë dëgjuar për këtë dhe pastaj kanë dëgjuar edhe nga kolegë të tjerë të cilët merren me ekspeditat dhe me eksplorimin e shpellave se kjo është një pikë shumë atraktive dhe shumë e rëndësishme. So 2 years ago, one of our friends and colleagues here, they came and they visited Krevenica. Para 2 vitesh, disa nga shokët e tyre kanë ardhur dhe kanë vizituar Krevenicën. And they added additional or explored additional 500 meters on top of what French expedition did in 1999. Dhe kanë zbuluar 500 metra më shumë se sa ekspedita e cila ndodhi nga grupi francez. And from that moment we knew that this was a good cave that we wanted to explore even further. Që aty kuptoj se ishte një shpellë shumë e mirë dhe se donin ta eksploronin edhe më shumë. So in November last year, 2 of us, we actually organized a mini expedition. We came over here, but we were not fortunate because the water levels were very high. Kanë ardhur edhe para disa kohëve dhe janë munduar që ta eksplorojnë edhe më shumë Krevenicën, por nuk kishin fat pasi niveli i ujrave ishte më i lartë se ç'duhej. So we decided to come again, and here we are. Kështu që vendosën të vinë prapë dhe ja ku janë tani duke eksploruar prapë. This time we packed a little bit more and organized a little bit of a bigger group, so there's currently 7 of us. Këtë herë janë paketuar pak më shumë dhe janë organizuar një grup pak më i madh dhe për momentin janë 7 veta të cilët po eksplorojnë. And we set the goal to do 3 things basically. One is to explore the cave even further. The other one is to collect potential samples to discover maybe new species, because one of us is a biologist. And the third and the most important one is to measure all of that and to create an accurate map so that our hosts over here can have an actual representation of how Krevenica looks underwater. Këtë herë kanë ardhur me 3 targete të caktuar, me 3 misione shumë të rëndësishme. I pari është që ta eksplorojnë Krevenicën pak më shumë. I dyti është që të mbledhin edhe kampione, pasi edhe njëri nga kolegët e tyre është biologjist dhe merret me këtë fushë. Edhe treta, po më rëndësishme edhe krijimi një harte që nesër pas nesër vendasit edhe persona të tjerë mund dinë tamam pikat caktuara të Krevenicës. We came here last week and for 5 days now we are exploring the cave. Kanë ardhur këtu javën e kaluar dhe ka 5 ditë që po eksplorojnë shpellën. The exploration is usually going in a couple of phases. In first phase we are doing a so-called push, which is laying the line for which we will use to go back and forth. Po realizojnë ekspeditën në faza të caktuara. Faza e parë përfshin atë lidhjen e litarëve nëse në një rast emergjencë u duhet të kthehen dhe nuk shohin më, të kthehen me ndihmën e litarit. And the second phase is then to go and measure that line so that we can build of course the map of the cave. Dhe faza e dytë është matja e asaj linje, atij litari, pra që me mënyrë të tillë të masin edhe shpellën. Yeah, as we are speaking, one of the groups, so we're usually divided in groups, but as we're speaking, one of the groups is in the water
and they are probably laying a new line. Ndërkohë që ne po flasim tani, njëri nga grupet është në fakt në ujë dhe po shtrin edhe një vit tjetër. And after that, we will go back and measure it. Dhe mbas kësaj do kthehemi mbrapa dhe do e masim. What do you think makes Krevenica stand out from the other expeditions that you've had so far? It's a mix of multiple things. One, geologically, it's a very interesting object, we call it. Okay, so pyeta se pse Krevenica veçohet nga ndoshta ekspedita dhe nga shpellat tjera që kanë pas, edhe tha se ka disa arsye, njëra nga këto është pjesa përbërja gjeologjike që e dallon nga të tjerat. The second thing that makes it interesting is that it's unexplored. Unlike many caves in, let's say, France or some other places, the caves over here, there's so many of them, and not a lot of them are explored. So this is one of the challenges for us. Një gjë tjetër që e bën edhe të veçantë, por edhe pak më sfiduese është fakti që nuk është e eksploruar ndryshe nga shpellat e tjera nëpër botë, në Francë, në vende të tjera. Kjo shpellat që kanë malësi ka disa të ndryshme, por nuk janë aq të eksploruara sa të tjerat. And last but not least is the surrounding and our wonderful hosts that are welcoming us whenever we come here, and we are really having great hospitality and good reception, and we really feel welcomed over here. Dhe e fundit, por jo më pak e rëndësishme, ndoshta edhe më e rëndësishme është rrethimi i këtij vendit, por normalisht edhe vendasit, cilët na kanë mirëprit dhe na kanë ndihmuar në çdo gjë që kemi pas nevojë, edhe jemi shumë falënderues për mikpritjen e tyre. How dangerous is it to go down there? Statistics say that this is probably the most dangerous activity on planet Earth. Sipas statistikave, supozoj që ky është një nga ndoshta aktiviteti më i rrezikshëm në planetin tonë. But in all honesty, I don't think we look at it from that angle. Por duke qenë se këta po ndërmarrin këto iniciativa, nuk e shohin pikërisht në atë këndvështrim. It's something we love doing. It's something we approach with the fear, but also with great respect. Është një gjë që pavarësisht gjithave e duan ta bëjnë, u pëlqen shumë ta bëjnë dhe I afrohen me pak frikë, po me shumë respekt. It's something we prepare a lot for. We use a lot of equipment, a lot of redundant equipment. We check our equipment frequently. Edhe përgatiten shumë para se të ndërmarrin një iniciativë të tillë, përgatisin mjetet e tyre, I kontrollojnë në mënyrë të vazhdueshme mjetet e tyre. So, yes, there is danger, probably, and again, statistics defines, very, very harsh boundaries. But Kështu që po, ka rrezik, edhe statistikat thonë se ka shumë rrezik, por we don't look at it from that angle. Nuk e shohim me këtë këndvështrim. We enjoy the moment that we submerge our heads in the water, that we look at how cave and how this wonderful landscape looks underwater. Por e shijojmë sidomos momentin kur futemi në ujë dhe shohim se si natyra dhe si kjo shpellë duket nën ujë, atë që syri ndoshta nuk e kap nga lart. We focus on following the water, the water source, and we focus on the task that we have, which is again mapping, finding new channels, and of course making our way out. Kështu që fokusohemi shumë në rrjedhën e ujit, në burimin e ujit, në targetin që ne kemi vënë vetes dhe normalisht fokusohemi shumë që dalim nga aty. How deep were you able to go this time? Yeah, this time so the cave is not like a sea, and seabed usually goes almost straight down, and the further you go it gets deeper. Konstruksioni I shpellës nuk është njësoj si deti që mund shkosh drejt, edhe sa më thellë që të shkosh, sa më poshtë të zhytesh, aq më thellë shkon. Caves usually go up and down. Shpellat e kanë strukturën e tillë që shkojnë poshtë dhe lart, domethënë vinë sipas një forme të caktuar, nuk janë të drejta. So this time we were able to explore, the deepest part was at 62 meters. Këtë herë kemi arritur të eksplorojmë deri në 62 metra. But Thellësi. But that's actually only halfway along the path that we explored, because after that deep part there is a part that starts going slowly up. Kjo është vetëm deri nga gjysma, sepse mbas asaj pjese që ne eksploruam, është edhe një pjesë tjetër e cila fillon edhe ngritet.
And the depth, the length that we explored right now is around 550-600 meters. Kjo që kanë eksploruar deri tani është nga 500 deri në 560 metra. And again, the maximum depth was 61. Edhe thellësia maksimale ka qenë 61-62. Water is not that cold. That's good. Unlike other caves that can be 4, 5, 6 degrees, this cave has 14 degrees water, 13, 14 degrees water. Okay, so edhe pak më ndryshë ndoshta nga shpellat e tjera, nëse shpellat e tjera janë më të ftohta, kjo ka një temperaturë mesatare deri në 14 gradë. But still, 3 hours in such water requires some heating, so... Por prapë edhe 3 orë në një ujë të tillë do pak nxehtësi të trupit. So we have very thick garment that we put on ourselves, and we also have battery heated vests to keep us warm. Kështu që për t'ia dalë në këto lloj kushtesh, ne kemi veshje speciale të cilat mbajnë ngrohtë trupin, por gjithashtu kemi edhe jelek me bateri të cilat ngrohen. Where will all this be published? So what we will do is few things. First and foremost, we need to compile all of the material together. Currently, we do have a lot of the small pieces of footage from outside the cave, inside the cave, notes that we take underwater about, interesting things that we find or some observations. Okay. Para se të fillojnë të pjesa e publikimit, normalisht do mbledhim gjitha materialet, të cilat janë shënime, filmime të ndryshme, dhëna të tjera të cilat I kanë mbledhur deri tani te shpella. We need to compile that in one place. We want to build a map of the cave and lay it on a geographical map so that we have a precise understanding of where the cave goes in the hills. Atëherë duam të mbledhim gjitha këto dhe normalisht duhet ta hedhim në një hartë, edhe një hartë gjeologjike e cila do jap një kuptim më të thellë për se ku dhe si ndodhet shpella. We will share that first with our hosts, of course. Normalisht në fillim do e ndajmë këtë hartë me mikpritësit tanë, ata të cilët na kanë prit. And then we will share it with the wider speleological community. Dhe pastaj do e ndajmë edhe me komunitetin I cili merret me këtë. And maybe you will see some other guests from maybe some other countries here that will come and continue what we are exploring. Edhe ndoshta mbas kësaj, kjo do shërbejë edhe si një atraksion edhe për eksplorues të tjerë nga bota, të cilat do vinë të eksplorojnë edhe më shumë këtë shpellë që ne nisëm ta eksplorojmë pak. Grupit ju bashkangjitet edhe profesori I gjeografisë dhe drejtuesi AKTUALE Beatët, njëherësh edhe vendas Luiq Camaj, I cili disa vite më përpara si eksplorues dhe promovues I pasurisë natyrore të Malësisë, bën një hulumtime me mundësinë që kanë si AKTUALE. Po shtem për Krevenicën. Krevenica është një nocion geografik, më ngushtë nocion hidrologjik, hidrologjisë karstike, një burim I jashtëzakonshëm, një burim shumë I rrallë, një burim I cili manifestohet gjatë tërë vitit në mënyra të ndryshme. Manifestimi më karakteristik është gjatë kohës periullës me tërheshje atmosferike, pasi që në atë periullë të gjitha kanalet në toksore janë të mbushura me ujë dhe vjen deri tek shpërthimi I sasisë së madhe të ujit mbi sipërfaqen e tokës. Në aspektin hidrologjik, Krevenica është estavel. Çka janë estavelat? Estavelat janë burime të fuqishme karstike, të cilat paraqiten në pjesën anësore të fushave karstike, pasi që fushat karstike për nga mënyra e krijimit kanë origjinë poligjene, gjithsesi krijohen nga aspekti tektonik dhe nga aspekti I shpërbërjes së shkëmbive ngëlqëror, pra janë karstikotektonik, në forma hidrologjike karstikotektonike. Si manifestohen ato apo si funksionojnë ato? Gjatë periullës së thatë, ato janë përbinsha apo gëlltica të ujrave sipërfaqësore. Ndërsa gjatë periullave me shi apo me reshje intenzive, ato funksionojnë si burime sipërfaqësore. Si krijohen apo pse shpërthejnë ato në sipërfaqen e tokës? Pra kanalet nëntoksore, të cilat kanë dimensione të ndryshme, gjatësi të ndryshme, forma të ndryshme, shpesh vinë deri afër sipërfaqes së tokës, nganjëherë siç është rasti edhe me Krevenicën, thellësia e kanaleve zbret edhe në nivelin e detit,
në çfarë kemi fakte nga këto ulëmtimet e fundit, pra apo të sotme apo të këtyre ditëve, dhe në ato vende ku shkëmbit gjithsesi shtresa gjeologjike, kur kanalet toksore i afrohen sipërfaqes së tokës, janë të buta gjithsesisht bien në ndikimin e erozionit, erozioni i fuqishëm dhe presioni hidrostatik shumë i fortë në kanalet toksore, bëjnë që ti tresin, ti zbërthejnë, ti erozojnë dhe ujë të shpërthejnë mbi sipërfaqen e tokës. Zakonisht stavellat paraqiten në seri, siç është rasti edhe këtu tek ne, pra në këtë fushgropën e bazenit të liçenit të Shkodrës. Përndryshe, stavellat janë lidhje e sistemeve toksore të kanaleve në gëlqëror, pra nuk paraqiten tek shkëmbit tjerë, por paraqiten veç tek shkëmbit gëlqëror. Janë të lidhura me lumin Cem, konkretisht dy stavellat që ndodhen në Malësi, është fjala për Ublën e Mileshit dhe për Krevenicën. Pra, është faktuar se uji i cili rrjedh nëpër kanalet e Krevenicës dhe të Ublës së Mileshit kanë origjinën nga lumi Cem, sepse me ngjyrimin ndiku para rreth 70 viteve, janë bërë disa hulumtime, jo detale, por sipërfaqësore, thjesht për ta konstatuar origjinën e ujit. Dhe me ngjyrimin e ujit është konstatuar se këto dy burime karstike janë të lidhura njëna me tjetrën. Rëndësia e Krevenicës dhe edhe e Ublës së Mileshit, por në përgjithësi edhe të gjitha burimeve tjera karstike në territorin e Malësisë është shumë e madhe, për arsye se në aspektin edhe gjeologjik dhe hidrologjik njihet se terrenet me strukturë, pra të ndërtimit të gëlqërorëve, janë ujë përshkuese dhe ujërat sipërfaqësore, e sidomos ato atmosferike, humben në sipërfaqen topografike, edhe pse sasia e rreshjeve është shumë e madhe, pra shumë e madhe sepse këtu tek ne kalon mbi 1600 litra për metër katror, megjithatë ne i takojmë një zonë shumë të thatë, pikërisht nga tepër, pra pasi që shkëmbit janë tepër të depërtueshëm për ujin dhe uji humb nëpër kanalet toksore dhe qarkullon në drejtim të drenazhit, pra në drejtim të shtrirjes së shtresave të cilat e përcjellin ujin këtu tek ne, pra në drejtim të liçenit të Shkodrës. Dhe për këtë arsye, pra në Malësi kemi burime të pakta, të përhershme, pra si burime të cilat kanë rëndësi për furnizimin e popullsisë. Krevenica tradicionalisht është burim i cili është shfrytzuar pra për ujë, për pije, për këto katune të rreth e përqark. Megjithatë, gjatë tërë vitit nuk ishte e mundur të shfrytëzohet ky ujë, sidomos gjatë periudhës së rreshjeve atmosferike, sepse niveli i ujrave varion gjatë vitit dhe uji turbullohej në atë mënyrë që ishte i papërdorshëm. Kur bjen niveli i ujit, pra parafërsisht në këtë nivelin e sotshëm apo edhe më fort, uji është më i kthjellë dhe është i përdorshëm për përdorim, pra për ambisni. A mund të flisni pak edhe për ekspeditat e para, eksperimet e para që janë bërë shpellës Krevenicës? Po të themi na si shoqat, pra laboratet para 14 viteve kanë bërë disa hulumtime, edhe pse pra jemi ekspert të këtyre fushave, megjithatë si entuziast, kemë bërë disa incizime dhe si edhe ne disa informacioneve të cilat opinioni nuk i ka di apo nuk i din, pra kemi servuar në formë të një trilerit të shkurtër, megjithatë incizimet janë shumë më të gjata, por normalisht duhen ato të përpunohen. Ne kemi incizuar këtë hymjen, kemi incizuar këtë pjesën e parë, të themi këtë sallën, sepse shpellat karakterizohen me forma të ndryshme. Forma e parë është përveç këtij kanalit shpërthyes të ujit, me njëherë këtu mbas kësaj hyrje kemi një sallë të gjerë, bazamenti së cilës funksion krijimin e një liçeni shpellor shumë interesant. Në pjesën e sipërme të tavanit, në pjesën e djathtë tonën, paraqiten edhe kemi edhe stalaktite dhe stalagmite,
fatkesisht të cilat janë damtuar, qoftë nga ndikimet tektonike, qoftë nga dora e keqe, por sidomos edhe nga tymi, sepse kur këto malësoret tona, pra nanat tona, gjyshet tona kanë ardhur të marrin ujë këtu, për shkak se kanali ishte shumë dhe më i vogël dhe i errët dhe s'kishin pra mundësi të ndriçimit, dheznin gomë apo dheznin ndonjë pish për të bërë dritë, për ta mbushur bulerën me ujë, dhe ai tymi ka ardhur dhe është ngjitur pra për këtyre stalaktiteve dhe ato janë pra të thomi të zeza tani të galçime, si thomë na malësorët, nga ai tym. Megjithatë ato janë elementet e natyrës, por fatkeqësisht të devastuara nga pa vetdijen nga shfrytëzuesit e ujit. Mund të na flisni edhe pak për studimet që po bëhen ditët e sotme? Një grup entuziastësh nga Serbia, është edhe një polak këtu pjesë e ekipit, pastaj janë nga Bosna e Hercegovina, thjesht entuziast, pra dashamirë të natyrës, të cilët zhvillojnë kërkime thjesht nga kurioziteti, pra janë shumë kurioz për të shfrytzuar raste të cilat janë pak të eksploruara nga shkencat adekuate. Dhe këta persona po bëjnë shumë mirë, pra një veprim të jashtëzakonshëm, sepse edhe pse objektive atyre nuk ishte studimi, pra studimi detali i përmbajtjes dhe i këtyre strukturave të shpellës, por thjesht nga kurioziteti dhe nga vullneti i tyre si dashamirë të natyrës, po na sjellin informacione të cilat normalisht ne nuk i kemi ditur apo nuk është e mundur t'i dim pasi se nuk jemi ekspert në atë drejtim. Dhe kjo na tregon, pra këtë na e tregojnë edhe struktura e tyre profesionale, sepse këtu kemi IT inxhiniera elektroteknik, këtu kemi edhe një biolog, pra janë të strukturave të ndryshme, por thjesht kurioziteti ka bashkuar dhe po bëjnë një veprim të jashtëzakonshëm, pra duke i hulumtuar pjesërisht, sepse hulumtimet nuk kanë kufi dhe për momentin diku kanë eksploruar, pra kanë hecur në për kanale me gjatësi diku rreth 560 metra me një disnivel, pra nga pika më e ulët te pika më e lartë mbi 60 metra. Pra këto fakte të cilat këta persona të cilat shfrytëzojnë rastin ti falenderoj, sepse është një kontribut i mirë që popullsia jonë, pra vendasit këtu malësorët, të dinë se çfarë pasurie natyrore kanë, me çfarë disponojmë, por njëkohësisht edhe të vetëdijsohemi, t'i ruajmë këto pasuri natyrore dhe t'i avancojmë ato, t'i afrojmë atyre të cilët kanë mundësi t'i shfrytëzojnë apo t'i përjetojnë, sepse natyra përjetohet e jo, pra thjesht nuk është ushqim fizik, ma është ushqim shpirtënor, dhe njeriu pasuron edhe shpirtin e vetë, pasurin edhe njohurinë e tjera tjera. Ky person i cili është biolog me profesion, ka vërejtë se në shpellë, pra në këto kanale të Krevenicës, kemi një biodiverzitet të rrallë, megjithëse duhet bërë studime më detale në atë drejtim, ka vërejtë 3 specie të faunës shpellore, të cilët ka mundësi të jenë endemike. Dhe hulumtimet e matutjeshme sigurisht me bazë shkencore, pra biologjike, pra në fushën e biologjisë, pra kjo shpellë dhe malësia me siguri do të prezentohet me specie të rralla të cilat deri tani këta persona nuk kanë hasur në ndonjë shpellë tjetër në Maltëzi apo dikun tjetër. Pra, kur flasim për nocionin shpellë, ne kemi kuptim krejtësisht tjetër, ndërsa estavellat, pra dhe Krevenica, është shpellë me ujë. Pra, është shpellë me ujë. Këtu kemi një lice, kemi kanalet të cilat sillin ujin nga drejtimet e ndryshme dhe praktikisht estavellat janë lumenën toksor. Pra ne jemi të pasur me një lumë nën toksor.
Grupi gjatë të gjithë ditëve të qëndrimit për eksplorim u shoqërua dhe mikpritin nga vendasit, të cilët për televizionin ton dajnë kujtimet se si është shfrytëzuar Krevenica më përpara në shërbim të popullsisë dhe kujtimet që bartin për jetën dhe aktivitetet që janë shënuar aty. Faleminderit bojini që keni ardhur këtu. Varrisim nerën për steprit në çdo gjona besa, për çdo gjona. Ne keni rrit malësinë edhe malësia tash e besoj ton bota e njeh. Malësinë tonë. Edhe kjo ftërnof. Po për Krevenicë mundi me të kuver shumë gjona. Shumë di për ta, shumë kom pa në ta, por mi anis si në rini kem marrë ujë këtu, jo vetëm katun një ynë, po tona katunet te malësis, besa edhe tuzi ka marrë. E kem pa të tonë, e kem pa për nevoj këtë ujë, e kem pa i bukur pastër, besa janë bon këtu në logje, besa janë bon këndë ka, besa për krye krahit, ka i farë zefnik pre loqit, ka kënua je këtu për krye krahit, e tjerë. Më së nevoja me i tonë me asit, por besa edhe logjet janë kempë që janë zgjell nuset, ku shumë me bukura në malësi në atë vjetë që janë martua. Pa i met ku janë edhe dasmat. Pa i met kur janë pashk, ditën e dytë pashkve, jem bashkua të Krevenica. E kem luajtën ve ku shfitur ve. Maj shumëti. Edhe kush do që i fitote maj shumëti, a i kite diçka plus pej kush e kite organizua me ata rrilë me rrilë që ma shumëtit kem luaj. Por edhe i kanë gjuajt vetë kështu. I kanë gjuajt. Shtiron ka. Baktit, kem pa shumë bakti. Tonë malësia në pajt me bakti. E besa, nuk mu ishim me i pritën, këtu në ka bregu i madhë besa. Je këtu vishin, pritshin, për me ardhë i heri i grup bakti e i her tjerë. Gjithë kush u ka qitë uj pe Krevenicët për me i poj. Është kënë shumë shtirë. Besa kanë ardhë plakat me bulera, kanë ardhë trit me bulera, kanë ardhë treat me bulera, kanë ardhë gjithë kush jo kënë një këtë Krevenicë. Besa shumë u kem një mua plake, me vacit bulerat, vetë edhe vaso Krevenica, edhe shumë tjerë djelë tri. Nuk na duk shtirë as pak, se kem pa respekt ndaj të moqime, edhe kem pa respekt të madh për njëri tjetrin. Qka kish me qëtua mo këtu, nuk e di, por besa zi kem jek me marru i pe kësaj Krevenicë. Pastrua e kem, se an ull kjo mulin, si që peti vetë se je kem ull poshtë, edhe tonë besa me kraba, me lopata, me kove, e kem cite, e kem largua për me mujt me hi, me shkua dherë të ujt, dherë të ajpelk që kjetë ju atje. Tash e kem ujësirëshin, edhe i bojmë zotit shqyqy që ne ka bon zotit rritsk për me i pa gjithë kush, kupatilat, ujtë në shpi, gjithë shka tash nuk na lypet besa. E tash para njën 2-3 vjetëve, mua gjithmonë më ka ra në ment për këtë vend, për me mujtë pak me gjallë nua, si me thonë. Mu gjallë këtë vend. Por e kom njoftua një
zevgjoke dhe të vukaj, kom menua se ky ka me bon diçka për këtë vend. Se është me të vërtet vend i bukur. Pak me bon me shpunzua pare, kite mu godit. Po a i ka punua sa ka ditë, sa ka mujt, por jo both. Edhe, na inshallah prap s'duhem me lan, po duhem me këshyr, një mujshim me godit diçka. Komunën e kem tash, po edhe shtetit me në animua dhe shtetit diçka, edhe komuna, kite mu bon diçka diaspora. Na jem diaspora, na 100% një muj. A nuk jem diaspor, nuk s'di ka ardhën e kjo emën diaspor. Na jem djelët e juve, bitë e juve, si me thonë, bashkëvendasit, na nuk, unë s'di ka ardhë kjo emën diaspor, por vete besoj që ata janë hazër me një mua për këtë vend gjithmonë. Edhe sigurisht do të ndihmojnë gjithmonë. Jo vetëm generata tona, moshën seme, por edhe të rit, edhe brezi i ri tjetër do të ndihmojnë. Grupi u shoqërua edhe nga aktivisti Zevdet Vukaj, që para disa viteve u bashkangjit një aktiviteti për pastrimin e saj, por duke përfunduar pa një projekt mallor, ai bën thirrje që të punohet nga komuna Tuzit, por edhe nga qeveria në ruajtjen e saj, por edhe ringjalljes së aktiviteteve kulturore që aty janë mbajtur. Po, me të thënë vërtetën, Kadri Besiri, para 2-3 vjetëve, më ftoi për me bëj aktivitet për këtë Krevenicë, mirë po na me komplet dëshirë dhe me mirënjohje ju paraqitme dhe erdhme këtu dhe i bëme do ideje, do punë, mirë po tu me qenë se kjo trull këtu, i takon komunës Tuzit edhe është ende në atë emën, do me thonë është pjesë shoqënore, nuk është pjesë private, por pjesë e shoqënisë. Edhe tonë ato, të ju falenderua shpenzime Kadris që i banit gjitha për me zbulua këtë gjë këtu, pa me prunë dhe projekt të antat, edhe prej Dinoshet, edhe prej Tuzit, edhe komuna e pa të caktu këtë lekën i vezaj, mirë po tu me menu se diçka po bëhet, e po citet në letër dhe bëhet paralogaria e këto gjona, mirë po ato të gjitha dështuan. Pse dështuan nuk e di, por këtu është i gjë e cila të me qenë se është pronë shoqënore, këtu unë si individ ose si pjesë privatit nuk kam drejtu më bërzia, s'du me leju vetin me u bërzije në të gjë për shkak se kjo është pjesë shoqënore. Por edhe me punu e objekt ose i gjanë një det mija, asashtu nuk e shof të arsyeshme, por këtu me qenë se komuna i ka kushtet dhe mundësit dhe i ka njerëzit e projektantat. Kjo mendoj se duhet ata me marë përsipër, edhe qeveria malizimet, edhe me zirë budgetin, edhe me përcaktu budgetin për këtë punë, e me rregullua ashtu si i takon kësaj punë. Do me thanë, kjo është i gjanë e cila mendoj se është pik historike edhe pik kulturore edhe pik me cilat sot duhet më mburë malësia me Krevenicën. Pse e patë edhe ju vetë se njerëzit prej gjithë botet kanë ardhur me hulumtua Krevenicën edhe do me thonë e krahasojnë me ato pika hulumtimet të botës me të parat. Pra e na këtu nuk i napim rëndësi. Pra kjo kime kënë edhe i pikë turistike që njerëzit prej vendeve ndryshet botës kur të shpërndahet e dihet se çka është këtu kinë marrë me pa e mele me hulumtua. Mirë po njerëzit janë organizua dhe u ka interesua për me hulumtua Krevenicën edhe janë të me hulumtua. Do me thanë, është i ekip prej Evropët e vende me ndryshme të botës që janë të hulumtua. Do me thanë,
7 vetë kujtojnë kanë kësaj heret, edhe e kanë lanë pra për vitin e ardhshëm me vazhdua për hulimtimet kësaj Krevenicë. Pra, vetë kishë me thonë që të marrë komuna e Tuzit parasysh këtë punë dhe të daj buxhetin për vitin e ardhshëm 2024, edhe të veproj ashtu si i takon dhe si ka hije këtij vendit këtu. Natyrisht me bashkëpunim dhe me njerëz që janë këtu të Malësisë, edhe me u këshillua, edhe me bë këtë punë ashtu si lypet, ashtu që në ato kohënat e lashta, si që kam tije, edhe prej kadris, po edhe prej Zeneras ti, edhe mat pjekun, këtu kanë vend logut, këtu kanë vend kulturit, këtu kanë vend këtu të çdo gjë që është kënd për shembull pjesë e hotit e grucë, këtu janë bë. Edhe i kanë bë gjanat pa dallim fejet, këtu i kanë bë gjanat e takimet e mirëkuptimet e njëri shoqit e këtu i kanë pajtuar gjaqet përpara në tonë ato si është kanë i pikë strategjike ky vend këtu. E sot me lan harres është gjinaf, është shumë gjinaf. Pra apeloj si pikë e parë te komuna, pastaj edhe të qeverisë, edhe njerëzit tanë, kanë me kaluar në qeverie, janë të punua, që mos të lanë këtë punë këtu. Në këtë mënyrë si që është kjo këtu, ashtu që apeloj edhe të diaspora, që edhe ata të marrin me soj seriozitetit të mirë, edhe vendasit këtu, se edhe këtu kemë njerëz mjaft, cilë të kanë biznise, kanë mundësi, edhe kanë dëshirë me zhvillu vendin, e të bëhet i projekti bukur, edhe të ecim përpara edhe të bëjmë i pikë turistike në vendin tanë këtu, se kjo është, me të vërtet, është gjynaf me shkua kot ky vend pa me ken i rregullum edhe i pastruam edhe me ken bile këtu i kalla mundësit prej këtu e te kisha e Tuzit rruga është e caktuame që me godit rrugë për marrë njerëzit kam se qyteti është jetu. Nuk është larg, edhe për gjithë sillndit janë të rrugua të godit shtëpiat, kjo me ken rrugë e planifikuame me eckam, në brame, me ardhe në Krevenicë, njerëzit, qytetarët, dhe me thanë, këtu është katoni Vuksaleke, e njajta gjë, rënza e qafës, këtu vetë që është e mrekullueshme, por lypet angazhim, lypet ide, lypet mënyrë edhe lypën të hollat natyrisht për me vazhdu me punu këtë punë e këtë vend ashtu si lypet edhe si e meriton.